Kemi ardhur tek Daiu Yn, Zako Mustafaraj, që është 1000 vjetri në Vlor. Është i biri Refat Mustafaraj, i cili ishte djalë teze me Zini Abbas Kaninën. Gja Zako. Urua. Në radhë të parë, ju uroj shëndet. Faleminderit shumë. Në radhë të dytë, ju uroj festën e ngritjes flamurit. Faleminderit. Më vjen shumë mirë që ju gjeta mirë me shëndet. Dhe sa po morët vesh që unë erdha për t'ju intervistuar për ditën e flamurit, ju e morët flamurit dhe vendosër aty pranë vetes tuaj. Pse? E mora parasyre sepse unë preambja ime është prej disa njerëzve patriotë të cilë kam trebuar për hytjen e flamurit. Në që vit keni lindur? Unë kam lindur në vitin 1100, në shkurt të 1121. Pra, 9 vjetë pas aktit të shpallës pavarësisë? 9 vjetë pas aktit të shpallës pavarësisë dhe kisha frymën më të madhe të patriotizmit tim këto, sepse a shumë ndëgjoja dhe a shumë ndjeja pra të mi nga paharëci të mi këto. Pra ju jeni rritur në atë mjedis të atyre njerëzve që kanë kontribuar direkt në aktin e shpallës pavarësisë. Kërë rrindësit e kombit shqiptar, rrindësit e Zini Efendiu, Zini Amzaraj, Refantaciu, Sej Qemani, Arshi Selfua, e shumë e shumë të tjerë këtonë, kam qenë të di njerëz të ti të cilët kam qenë njerëzit kërësorë që kanë qenë shokë të ngushtë të Smail Qemanit, ata e vijin dhe në gjithmonë në bisedë, vetëm i Smail Qemanit në kohët se që kaluan se që e fituan pavarësinë e kombit shqiptar. Si u mblodhën, ku që ndruan ata njerëz? Ata u mblodhën këtë në Vlorë, u mblodhën këtë në Vlorë, një nga qëndrat më të mëdha që ishte të Mustafarit të Elmas Gjaferit, Mustafarit, Elmas Gjaferit i Kanin, dhe Abbas Efendiu, Abbas Hamzarajt, në Kanin u mblodhën, dhe ati e që ti u kaluon në kohët njësa ditë, sa erdhisht Smail Qemani nga Durrësi, që ngriti flamuri këta. Dhe u bëjë... Po, kush i mbante? Shpenzimet, kush i kryente? Shpenzimet i mbante shokëria, të gjithë njerëzit e mdhej ata, i mbante Sej Qemani, Refat Aziu, Elmas Efendiu, Abbas Efendiu, e shumë të tjerë, i mbante të gjithë kalinjotët, i mbante këta. Ishin nga ati 300 salet, të më thëmë, nga të katra, nga Shamëria, nga Kosova, nga Makedonia, nga Malizi, nga të gjithë, edhe nga diaspora, nga Italia, nga të gjithë që këshin arru këtu këta. Pra, i mbante populli, i mbante qytetarët? I mbante populli mbante. I mbante paria e vëndit, paria e vëndit i mbante. Elmas Efendiu edhe një kontribut shumë të madh në Mustafarit. Ne këshim në kullat tona, këshim gati 150 vetë në kullat tona. Me që dreka e darka e jenë me tjetë, me të gjithat mërë, këshim një detyrim komptar, patriotik shumë të madh këta. Qëfar mardhën e kishte baba juaj me Ismail Qemalin? Baba im në mbaroj fakulteti, ishte mbaroj fakulteti në Istanbul. Në basi u këthë nga Bagdati, në 1902, në një 4-3 vjetë në Stambolë, dhe u rritë me Smail Qemanin, të rritë si vlojat, si kalinjot, dhe ati që ti formuën, Smail Qemani formuën të ti një shokat, labria, që mritë, afronte e mritë patriotët për të pregatitur një Shqipëri të re, për të pregatitur një shkrim të Shqipëris këto, njerëzit të tje. Edhe baba im ishte një nga këta antar të klubit Labria. Dhe kështu që kishe lidhje, dhe me shkinë që baba im, kur erdi këtu, që iku u arratisë që nga Turqia dhe erdi këtu në Shqipëri, në 1910 ka arru baba im, u direkt, kur erdi Smail Qemani, e mbajti për arsye sepse aji zoton dhe një një gjuhë, edhe e mori si sekretar personal, edhe e mbajti 2 vjetë si sekretar personal, dërsa i punë në Itali. Dhe Elmas Efendiu ka mbajtur me 18.000 apora në Flori, në tonë i ka dhe për 6 vjetë, ka gjithë 18.000 apora në Flori, që këndoj Smail Qemani që punoj në përgjithë shtetet e mëdhej të mëdhen, që i dhamë të drejtën të mëdhen që të Shqipëria të ndinë të e pavarë. Do më thënë, këta paria e Vlorës edhe Shqiptarët në Perandorinë Osmane kanë paguar shumë para për këtë. Shumë para, bele sapë për Elmas Efendin, e dënon me vdekje edhe shumë në Izmir të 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 prisi kokën.
ka dhënë 2000 lira sterlina, 2000 lira turke, që e shpëtuan, turqi që e shpëtuan dhe di që e shpëtuan e këtu. Dhe ai nuk më tepër rrit e jatë, me shpenqemanit, se sa rrit e bërna rrit e në kanin. Ai u kishë baruar për juridikun edhe diplomaci në Turqi, dhe nuk u fëtë të punë. Me gjithë e kërkohen edhe sultani e kërkohen punë të rrit e, se ishte shumë i zgjuar, nuk pranoje. Vetëm punonte për Shqipërinë tonë. Çfarë bisedonin ata burra për ato ditë që u mbledh kongresi? Ato ditë të ti, atë të gjithë ishin në një angst në atë shumë, në një ratë dhe një lëvizje shumë madhe, në një prekatit e shumë madhe, dhe në një sigurin shumë madhe, dhe më thëmë që me të mos duhet bilde, dhe më thëmë të atëse, edhe ishte një forta turke bërnda këto, në Shqipëri. Duhet të dini pa tjetë masa sigurimi, dhe këto masa sigurimi u vritë tërë popullit, i tërë popullit, me gra me burra këto, u ngritën të di, edhe patën një honë shumë male, sa që forca turke kishë këtu, mbetën të manitura, mbetën të habitura për këtë gazlim, për këtë heroizm, dhe komptar, që dojnë të kryon një pavarësin e këti kombi, për 500 sa vjetë në robëri. Nga librat, ka marrë vesh që këtu në Vlorë ishin dy anije greke që rinin, në Himar ishin grek, te nga Veriu ishin sërbët. Ata kërkonin e kanë këlluar dy muaj rres kaninën me betop. Sara prishin e të saratët të kaninën e kanë këlluar greket. Greket e kanë këlluar me top në limani i Vlorës. Ma të rëgoni dhe njerë si është kjo punë? Greket edhe donin dhe një shkumim. Donin atë qonë. Donin të kufit e ti të kishtë një shkumim. Edhe donin me shdo kushtë. Dhe bën presion të di që duke qëllur të nëmë se kamina Vlora ishte gjithë pura. Po të meni Vlorën të di atër ishte marë tërës, dhe që marë tërës, dhe që prinë pasaj gjithë të pjesë dhe tja, gjithë jugur. Edhe ata qëllur dy muaj reshtë. Mirë po, u forcat turke dhe Evropa, Italia, bën shmos, se nuk intereson të Italisë si ta mërë të Greqia. E të buon, e të tiron, u të hoqë. Po, bërë një shkatërim shumë të matë. Bërë një shkatërim shumë të matë. Greku? Dhe turp, a i greku. Dhe bërë edhe të dëme shumë të mëheja në Himarë, në Gjirokastrë, shtej, bërë shumë dëme të mëheja që të hyrin banditët. Po si e përbaluan këtë? E përbaluan me një heroizm shumë të matë. Me një trimat shqiptarë këto nuk pjesin vdekje, nuk asë e njini vdekje fare këto. Dhe haritën të di kë i thamë, hajdërë o grekë këta, hajdërë të të shohë me syta, se po të pashëta do të përpi, do të përpi një gjallë, se me lodhe shumë mua gjithë jetën ti, dhe më thëmë, më ke kacmorë, më ke përshu këtësim, i thoshin krimat shqiptarë. Atëre që ti në atë kohë dërhyri dhe Evropa, dhe filloj erdi komisionin në 13-ën, filluar që të ndalit, të ndalit të fitë. Kërë ishte padrëtësia me madhe që ju bë kombi tonë shqiptarë, ju bë shqiptarët. 5 vjetë në robëri, kjo ishte erdi puna që komisioni e zdovlojë shumë Shqipërinë. Por aktin që bën, akti Ismail Qemalit është akt për bërjen e shtetit shqiptarë? Akt për bërjen e shtetit shqiptarë, nuk ishte për të bërë të turë. Edhe ati e fjalla ishte për dhe, po ata në mënyrë traktare, harritën të dikë të bëjnë ajo që më mërëtërësha Elisabeta, edhe Vitor Manoheli, ajo Rusia, Kuldiune, Qishita, Njerman, Kajri, zhbën urana i copë, e francesi urana i copë, aty e se ajo e Hiliterës, mërëtërësha i kështë edhe në qupën për bërtit të Gjerëkisë, i da një prikë, qëmërinë. Italiani i kështë rënë në Maritzi, i kështë rënë të shojkën, atëja, e Viktor Manoheli, i kështë rënë të motë, atëja princit të Maritzi, i dha i prikë dhe atëja, i dha i copë. Sërbit, Franca i kështë rënë qupër, milionë që 14, kështë i dha e atëja i prikë, i dha Kosovën dhe i mërë, edhe Makedoni. Kështë Shqipëria u zvogluar, dhe nuk më ndihem ma, s'ma që mani, tha më mirë rëjnë, se hiqë fare. Më mirë të mbajmë rënjën, se ishë pare. Se rënja pasaj do të shoj dhe të tjera për të bërë një Shqipërje madhe. Dhe do vitë dita që Shqiptarët do bashkohen. Dhe bashkimi i tjetë do tjetë në hyrjen e Europës.
patjetër, një sukses i madh. Shqiptarët dojnë të hirë, të vendë një tjetër, të rastirë një tjetër, të marrën dhe të japën dhe me shëshokion në çdo gjë. Dhe prapë shkomi shqiptarë, nuk dhe shkomi. Edhe flamuri, edhe flamuri, edhe flamuri të hlaje. Të kombe të shuën për me dhe, po Shqipëria nuk do të shuën. Edhe flamur e ka vënë aje ato. Që Shqipëria nuk do të shuën. Shqiptarët do të drojë deri në fund. E do të drojë. Pse? Se zemrë e Shqiptarët është humanitare, është dashur, është drejt, është ndërshme dhe është patriotike. Nuk duam tjetër gjë. Ne duam të drojëm të lirë, me drejtësinë tonë, me mahallënje relative me të tjertë dhe të drojëm të qëtë në punën tonë. Kjo është. Gjazako, pra kjo puna e Shqipërisë në Europë që nga diskutuar që në ditë flamurit? Po, shiko, këto gjëra janë diskutuar që për para, gjitha këto, janë diskutuar që për para, dhe këto që ti nuk u mbajtën këto premtime që u bënë, nuk u mbajtën këto premtime. Gjazako, këthem dhe njerë tek ato ditë të shpalljes së pavarësisë. Në moshën tuaj të fëmirisë, si kujtoj kjo gjë? Çfarë festash bënit ju në shtëpi? Çfarë gjellësh gatuanit në shtëpi? Neve në atër në atë kohë, për nërë të festave të te, gjithmonë mishë të pjekur, kabuni, të mërësire vani, bëjme, dhe gjithmonë bëjmë takë e dreka. E kishë përdoj nga si fest, prisim një tjetër, këmbeshëm një tjetër, dhe na vijin një tjetër, ne vejnë të ata ta vijin të jetër, pavarësisht se kishëm linje familjare, apo s'kishëm linje familjare. Ishe i fest kontare, dhe kjo fest kontare të vazhdoj për shumë vjetë vazhdoj. Edhe me këtë rast, u miksuam edhe jugu me verin. Veriu edhe jugu, u miksuam bashkë. Qëtë ajo që në sirë për Kosova, edhe gjithë pashtë u miksuam, duke vajtëm me njëri tjetërit. Kanina ka pasur tradita shumë të forta në lidhje me këto gjellrat. Shumë të forta. Dhe përmëndës të ti që për gjellrat, Berati dhe Kanina përmëndësin në gjithë Shqipërinë për gjellrat më të mirat të që mund të bënin e mund të ashtu në to, në këto ceremonit të mëla që bëshin. Dhe më thonë, atere nuk ishte problem kjo ekonomia për t'i mbajtur gjitha ta delegatet që... Nuk ishte, që qështja ekonomike në atë kohë, ishte gjë asë që diskutohë shtare. Kishte i bollëk shumë të mafë. Kishte ushqime pa asap, se edhe populli i vogull ishte, edhe populli i vogull, përdimet ishim da. Shqipërinë në atë kohë kishte rreth 4.200.000 kopë të dhënë. Kishte rreth 80.000 lopë, kishe 120.000 kuaj në atë kohë Shqipëria. Dhe kishe një blektori shumë të fortë, sa që harinim djathat tona të vejnë deri në Rusi, deri në Gjermani, deri në Ingliterë, deri në Amerikë, djathat tona, të Gjirokastë, të Berlinës e të Vlorës tonë. Për edhe ishim të famshme. Ishte një si e madhe, dini pazarit të dini që tre lek e gjusëm, shumë, 4 lek, 156 kilosh e blie. Po tre lek e gjusëm e blie të jetë 5 lek bësh lëkura, që e blie në shqit që jashtë, që të eksport që blie për lëkura, e shqit që 5 lek me të shmishë për para. Dhe këshu në pazarë, kër shqit që në merkato, gjusëm leku ishte kjullë e mishë. Gjusëm leku ishte kjullë e vajtë u lirit. 300 leku ishte kilo vajt në gjalpit. Po rroga një puntori, sa ishte? Rroga një puntori ishte 60-50 lek në deri 60 lek. Në dit apo në muaj? Në muaj, po. Me një gjusëm leku bleje një buk 2 kilo. Bleje një buk madhe këtë në kajtë 2 kilo. Me një gjusëm leku bleje një kilo, 1 kilo mish. Bile pazar më vonë, bleje edhe 1 kilo gjusëm mish. Bas dite. Se nuk dish mishë, shqitë lirë. Edhe një pyetje tjetër kam. A diskutojmë i disburave a i liber i famshëm i Sami Frashërit Shqipëria qka qënë qështë dhe shdo të bëhet? Qëva, diskutoj shumë që me shpadin e pavarësis u hapër shumë
shumë prioritet të ti që Shqipëria të bësh një shtet shumë i fuqishëm, shumë i fortë, shumë modern, sepse ishte në zemër të Evropës, sepse jo vetëm kaq, sepse ishte një vend bujqësor, ishte një vend maror, kishte një det të bukur, kishte një klim të bukur, dhe Shqipëria do të ishte një paradis, një qendër, një paradis në mes të Evropës. Pra këto ishin ato që diskutonin ata burra? Diskutonin ata burra, se Shqipëria kishte një perspektivë shumë të madhe. Po këto nuk u zbatuan në vonë. Kishin shumë mjes, kishin kontra Shqipërisë. Gjasako, gjitha ajo edukat ju keni marrë në familjen tuaj, gjithë jeta juaj. Tani në këtë moshë, çfarë ju dëshironi fëmijëve tuaj, rinisë Shqipërisë? Unë i kam edukuar fëmijët e mi që të punojnë për adheun dhe për interesin e familjes tyre në mënyrë që edhe interesi i familjes tyre të jetë përnda interesit të adheut dhe të shërbejnë me humanizm, me si shqiptar edhe si patriot në hijen e flamurit. Gjazaku, faleminderit shumë, ju uroj shëndet dhe gëzuar festën. Faleminderit shumë, faleminderit edhe ju për atë. Unë, shua, kam dërgohë një djarë i Gjermani, një i pitim, në Gjermani, për studiorë. Edhe më rëmë la fosën me ta, la fosën me këto, apa. Bile Genë që ka marrë një celular, në këto celular që la fosën me internet. E la fosën me atëm internet, edhe a i më shikon të dhe me shikoja. Dhe a i, a kështë i filmzorë, sa nuk kërkoj asgjë, kërkoj dy flamurë. Një të avten për njërë ata. Dhe një të ambajt e kohë kërratit. Po që në shumë ata? Si shkiptarë. Edhe frimën e patriotizmit të Shkëpërisë do të asë do të transportoj nga tyra dherën në këmintë me. A shto të bashkë, i thashë? O gjili i shtrejt të bësh patriot, se kështu e ndoj Shqipëria, kështu e ndoj Shqipëria, këtë mos desh kurë.